Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me 3 mësime për të vazhduar, për të ecur në rrugën e zimit të shpirtit tuaj me lehtësi. Ndoshta dikush nga ju mund të jetë i ri, ndoshta jeni në procesin tuaj, por ajo që dua t'ju tregoj është: nëse ju jeni në këto video, është drejta juaj. Unë nuk ju prek lirin, por përdorni këtë mantër të fuqishëm me qëllim se nëse ju jeni të lirë, ju do të arrini pas hapi atë që shpirti juaj është zgjuar. Dhe unë për këtë do të tregoj 3 mënyra, 3 mësime se si ju të ecni pas hapi duke ju dorëzuar shpirtit tuaj, dhe në këtë rast jeni ju që do të përdorni këtë mantër. E kam teksuar dhe do ta teksoj se është një nga mënyrat më të fuqishme për të ecur hap pas hapi dhe për të dërguar informacion në këtë tokë, në këtë univers të bollshëm, që ju jeni gati. Dhe kjo është: unë i dorëzohem krijesës. Dhe e dyta, unë besoj në afatin hyjnor. Pse kjo mantër? Për ta ditur është që ne që të gjithë kemi ardhur në këtë tokë për të jetuar me të vërtetën dhe jo për të qenë perfekt. Çfarë kaloi. Ajo që dua t'ju tregoj me këto mantra është tepër vonë për të gjithë ne të kthehemi dhe një nga fillimi për t'i filluar gjërat si duhet. Është tepër vonë. Ne nuk mund të kthehemi më, sepse energjia lëviz, energjia nuk shkatërrohet. Çfarëdo lloj sfide që kemi kaluar në jetë, të pranojmë që ka qenë niveli ulët i ndërgjegjësimit, dhe në këtë afat kohor, ju që jeni në këto video, prandaj është që ju dërgoj dhe ju tregoj që duhet të jeni të lirë dhe të gatshëm për të lidhur me atë që shpirti juaj ju solli këtu, se e di se çfarë është e mira për ju. Shpirti juaj ju do më shumë se askush. Mësoni që tjetra çfarë ndodh në këtë afat kohor, jemi të ftuar që të gjithë ta lëmë të kaluarën atje, pra nuk mund të kthehemi më, nuk mund të nusurojmë dhe njerë. Por çfarë është? Nuk është tepër kurrë vonë që ne të vazhdojmë të ecim përpara për të përfunduar gjërat si duhet. Pra që të gjithë, kudo që të jeni, në çdo lloj marrëdhënie, qoftë në shtëpinë tuaj, qoftë me familjen tuaj, qoftë me kolegët tuaj, qoftë me shoqërinë tuaj, qoftë me gjithçka që ne jetojmë sot për sot në këtë tokë, është jeta që ne vetë si qenie njerëzore e kemi krijuar. Pse? Sepse ne jemi krijues. Kështu na ka krijuar krijesa. Pra të jetojmë me vërtetësi, por jo me perfeksionizëm. Ajo që kemi ecur deri tani nuk ka rëndësi, ka qenë afati kohor i tillë për të cilën erdhëm këtu ku jemi. Pra nga fëmijë jemi këtu ku jemi. Dhe ajo që dua t'ju tregoj është: mbani shënim para se të filloj 3 mësimet, që si procesi juaj të eci me lehtësi. E para, që të gjithë ne nga mosha nga 1 deri në 18 vjeç, ne jemi në rritje, kemi energji, dhe çfarë ne kujtojmë është që ne dim gjithçka. Në moshën 25 vjeç, ne akoma më shumë jemi rritur dhe ne kuptojmë që ne nuk dim asgjë. Në moshën 30 vjeç që të gjithë ne krijojmë jetën e mirë në tonjë zamë, sepse e kemi parë nga të, pra
bëjmë ato që ne shohim në shoqëri dhe vazhdojmë dhe në këtë rast kemi krijuar jetën tonë të mirë në thonjza, që do të thotë ne që të gjithë kemi jetuar në një kuti të artë, po në thonjza. Tani në moshën 40 vjeç, çfarë ndodh? Është që ne kuptojmë që jeta që ne kishim krijuar na mjeroj dhe faktikisht që të gjithë kudo që të jeni. A ndjeni të qetë në këtë jetë? Okej, vazhdojmë, energjia lëviz, universi vazhdon, koha ecën, mosha 50 vjeç, çfarë ndodh? Është që ne kemi marrë aq shumë mësime nga shpirti, sa në këtë moment ne lidhemi dhe ne kuptojmë dhe ndjejmë atë që ne nuk na bën përshtypje më se çfarë të tjerët thotë, ne jemi në lirin tonë. Dhe mos ju biçudi që pjesa dërmuese pra ju shikuesve të mrekullueshëm, se jeni të mrekullueshëm, ndiqni këto video për arsye se shpirti juaj, pra duke filluar nga mosha, pra mbi 35 vjeç e këtej, është që mëson shumë mësime se krijesa na ka krijuar dhe ne jemi krijesa të krijesës në këtë tokë. Gjithçka dhe çdo gjë që ekziston në këtë tokë, çdo gjë që shikoni në qiell dhe në tokë, gjithçka që shikoni, qoftë dhe insektin që ju shikoni, është krijesë, është e krijuar. Dhe ne kemi lidhje e vetmja gjë që është ne si qenie njerëzore kemi një nivel më të lartë të arritjes mrekullisë që ne komunikojmë, ne flasim. Pra ne jemi të lidhur me njëri tjetrin nëpërmjet fjalëve, por mos harroni se dhe qeniet e gjalla, për shembull lopa, flet me lopat e tjera, unë se di se nuk jam tek ata, por është muja, apo delja, ve e të tjera, pra të gjithë, ose muzika e zogjve që dëgjoni, qiu, pra kjo është mënyra e tyre. Ne kemi të njëjtën energji, të njëjtën në fund të fundit që të gjithë jetojmë, të lidhur me qiellin dhe me tokën, që të gjithë ne marrim këtë ajër, pra qoftë qenie e gjallë apo jo e gjallë, se dhe pemët marrin ajër, çfarë marrin? Atë dioksidin e karbonit dhe na japin ne ajër të pastër, pra çdo gjë e ka krijuar krijesa me një perfeksionizëm dhe ta pranoni që të gjithë që kjo krijesë është në zemrën tonë. Pra pema e ka në rrënjët e saj dhe në rritjen e saj drejt dritës, që do të thotë kështu funksionon, kështu është e lidhur, pra është e krijuar nga krijesa në këtë funksion. Dhe ne jemi si qenie njerëzore të krijuar nga krijesa me energji që do të thotë shënim, ne nuk mund të rrimë vetëm me mendjen, pra të njashëm me mekanizmin e mendjes, sepse na duhet, është shërbyes i jetës tonë, por ne do të lidhemi tani me veten tonë, pra do të hymë, dhe ky është afati kohor që na fton që të gjithëve, dhe e ndjeni që ju ndjeni vetëm, e ndjeni që ju kërkoni të jeni vetëm, dhe nuk ndodh pa qëllim, është një shkak që na në këtë afat kohor jemi të ftuar tani që të lidhemi me veten tonë. Dhe çfarë ndodh? Kur ne arrim dhe në moshën 60 vjeç, shënim, shumica me mendjen kujtojnë se okej, është koha e pleqërisë. Jo, mrekulli, ju jeni lidhur akoma dhe më shumë me shpirtin tuaj, ky shpirt që ju tregon tani që dhe gjërat e vogla që ne kemi kaluar në jetën tonë, kanë patur aq shumë mrekulli, është jeta. Në fund të fundit, si që tregova dhe në fillim, ne nuk mund të jetojmë. Pra kemi ardhur në këtë tokë për të jetuar me të vërtetën dhe jo për perfeksionizmin. Perfeksionizmi është krijuar nga njëanshmëria, nga ana e mendjes tonë dhe mbi të gjitha, sigurisht ne që të gjithë nuk do të gjykojmë, ka që niveli ulët i ndërgjegjësimit, por tani në këtë afat kohor është që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës, dhe prandaj po ndiqni këto mrekulli, besoni në këtë proces, se shpirti juaj dhe hap pas hapi është proces, është një proces i shpirtit, pra quhet ndryshe plani intelektual i lartë i vetes tonë,
u dhe hequr që ku ne kemi ardhur në këtë tokë kemi vlerë dhe është ditëlindja jonë në varësi të diellit, të ënës dhe të planeteve. Planetet janë mençuria, dielli është fuqia jonë sepse ne veprojmë në këtë, pra në këtë jetë ne jetojmë në jeta gjatë ditës, dhe ndërkohë edhe me nënën ne jemi të lidhur për të rigjeneruar, për të rimbushur edhe njerë pra trupin ton me energji, me qëllim që të vazhdojmë në apasapi, jo pa qëllim në lëviz rreth tokës dhe ne jetojmë në tokë. Ashtu sikurse jo pa qëllim çdo gjë lëviz në sistemin diellor, ky diell që është fuqia, është me të vërtet fuqia jetës dhe në këtë rast e kemi në zemër. Pra që të gjithë jemi dritë, sepse për çdo qenie të gjallë apo jo të gjallë jeta zhvillohet gjatë ditës. Pra çdo gjë, çdo merr shërbim, pra ne shërbejmë njëri tjetrit, ne kujdesemi për njëri tjetrin, por ajo që ne kemi humbur është jo vetëm që ne humbëm veten si qenie njerëzore, atë prejardhjen tonë, prejardhja jonë është origjina, është nga yjet, jemi yje, ndërsa prejardhja është jemi human, ne kemi humbur këtë qoftë dhe brenda familjes. Gjithsesi, kjo është pjesa e yljes për mua për arsye sepse unë jam jo vetëm shërues shpirtëror, por edhe ka të bëjë me atë që kërkoj të ndriçoj dritën, qoftë dhe si punëtor i dritës, për të treguar që të paktën nga ajo eksperjenca e jetës time është ka dhe një mënyrë tjetër të jetës, dhe tani ajo që dua të tregoj është të kuptoni që zgjimi i shpirtit është me të vërtetë gjëja më specifike për të cilën është që ne arrim, do të thotë që nuk është se do të ndodhi pa ndryshime. Kjo nuk do të thotë që ne do të ndryshojmë apo duhet të vdesim që të rilindim. Sigurisht për një pjesë ka qenë program, pra Diana ka qenë që në kohën e ardhjes time në këtë tokë e programuar për të qenë këtu ku jam sot. Por tani, sepse duhen njerëz që të shkëlqejnë dritën me qëllim që të mos rrim në rolin viktim. Dhe në këtë rast, ju që jeni këtu, është thjesht duke marrë informacion dhe duke dëgjuar shpirtin tuaj, dhe në këtë rast jeni zgjuar. Pse? Sepse shpirti juaj mësoj mësimet dhe çfarë ndodhi, ajo që do t'ju tregoj është që mësimi i parë është ju do të qëndroni larg nga mënyra juaj. Çfarë do të thotë do të qëndroni larg nga mënyra juaj? Kuptoni që të gjithë ne është që kemi marrë mësimet, pra i kemi të marra që me fëmijëri apo edhe në eksperiencën e jetës tonë. Pra çfarë ne kemi parë nga të parët tanë. Dhe unë nuk do të gjykoj ka që niveli ullat, por ajo që arritët ju është që në këtë moment, sepse krijesa na ka krijuar që të gjithëve që ne ndihmohemi, kjo është rruga e mençurisë vërtetësisë jetës. Ne ndihmohemi, ne të mësojmë dhe ne të krijojmë për njëri tjetrin. Pra kjo është energjia e vërtetësisë e mësimeve të mençurisë. Çfarë ndodh? Gjatë kohës rritjes, pra ne shpirti mori këto mësime dhe çfarë ndodhi me ju? Nuk ka rëndësi, për një pjesë është me shkak, dhe që të gjithë e dini, nuk do të hyjë te shkaqet se ju keni video. Për një pjesë është spontan, por çfarë ndodh? Duke qenë se ne morëm mësimet e shpirtit, pra ky është misioni i shpirtit, dhe rritemi, ne do shkojmë diku, është nga ajo që ne ndihem, çfarë doli nga mendja jonë, sepse ne jemi njerëz që komunikojmë, doli që për situatën që keni që të gjithë, për ato çfarë ka ndodhur me ju, doli që për një pjesë me shkak, ju po jetoni dhe ishte
pas ka dhe një mënyrë tjetër të jetës. Por pse doli kjo? Sepse ju e ndjeni që keni një ndryshim, ju e ndjeni që nuk jeni si më parë, ashtu si kurse dhe për një pjesë mund t'jetë spontane, për arsye sepse ju po kuptoni tani dhe po i bëni, pra me shpirtin tuaj që vjen nga brenda, del në mendje që a është kjo jetë që unë po jetoj? A është kjo e gjitha? Pra pse? Sepse ne kemi hyrë në një afat kohor që është energjia e shpejt, ku në këtë botë, në këtë tokë mëm ku ne po jetojmë, janë energji të përzira, në njërin krah është drita e mençurisë së vërtetësisë të mësimeve, ashtu si krijesa na ka krijuar. Në anën tjetër është energjia e ulët, energjia e rolit viktim, dhe ne qëndrojmë viktim, duke vazhduar me qëllimin, sepse ajo që ne dinim, kemi punuar vetëm me mendjen, pra me peshqisat, pra ky është niveli i një anshëm, dhe duke mos qenë energjia në ekuilibër, sepse ne jemi qenie multidimensionar, të lidhur me qiellin dhe me tokën, dhe është shtylla kurizore, ndryshe identiteti on, ose 7 chakrat në gjuhën e shpirtit, dhe ajo që ne kemi krijuar është një anshmëria, dhe këto çfarë ne ndjejmë, çfarë ne kemi kaluar sfida në jetë, ne nuk kemi ditur t'i jepnim përgjigje për arsye se nuk ishte ajo që ne kemi jetuar, pra nuk është fajon çfarë do lloj bindje që kemi kaluar, ka qenë afati kohor për të cilën është që ne nuk dinim si të punonim me emocionet, por tani ju jeni këtu dhe prandaj po ju flas. Dhe po ju them, mësimi i parë, hiqni dorë nga mënyra juaj, dhe në këtë rast është në momentin që ju bët këto pyetje që i tregova, dhe ju filloni që këtyre pyetjeve të kërkoni, dhe ju nuk jeni pa qëllim këtu, sepse shpirti ju drejton, se shpirti kërkon, dhe zgjimi shpirtit është zbulim. Pra që do të thotë, ju i bët pyetjet, dhe tani ju po vazhdoni një hap të jitni për të vazhduar për të marrë përgjigjen për atë se çfarë po ndodh me ju, ju po hapni rrugën për të lidhur me shpirtin tuaj. Pra ju jeni për të dëgjuar shpirtin tuaj, për të ndjekur ku ju drejton shpirti juaj, dhe në këtë rast është ajo që ju ndjeni, që jeni të shkëputur nga bota e materjes, pra nga ajo që dinit dhe jeni të lidhur me shpirtin. Pra rolin e ka marrë shpirti. Dhe në këtë moment, ajo që po ju them, lini mënyrën që ju dini, pra mënyrën tuaj, sepse ajo që ndodh me ju, që edhe e bën mendja, se mendja është krijuar për kontrollin e jetës, dhe që të gjithë ne kontrollonim jetën, sepse duke kontrolluar jetën ne do të jemi më të qetë. Por në fakt, çfarë ka ndodhur me ne, çfarë ndodhi me Dianën, çfarë po ndodh me ju e të tjera, dhe në këtë rast kjo është mësimi i parë që unë ju tregoj. Por ju lutem të kuptoni një gjë, që ju do t'jeni në gjendje, pra vazhdoj të tregoj, ju do t'jeni në gjendje që që të mos e lejoni mendjen të ndërhyj, sepse ajo ndikon që ju ndjeni pra në fillim e bën mendja, është vetja juaj, e bën sepse atë mënyrë e ke hyrë në një prazim i shpirtit, është zbulimi, dhe është rrugë e re, nuk e dini, është rrugë e panjohur, por shpirti që e di më mirë se ju, pse ju jeni këtu në këtë moment. Është kjo zemër që ka misionin e shpirtit, ka dhuratën, jeta është dhuratë. Jeta është që ne të duam veten si ne jemi, ne nuk jemi perfekt. Në qoftë se në botën tonë do të ekzistonte perfeksionizmi, çfarë do të bënim? Ne do të ktheheshim si robot. Prandaj ju lutem, ajo që do të jeni është që ju do të kujdeseni tani që mos e lini mendjen të ndërhyj, dhe kjo është, ju them, rrini larg nga mënyra juaj, sepse atë dini, dhe ajo nuk është
tërësisht e jona, por do të vazhdojmë mësimet e tjera. E kemi të marrë, nuk është se është faj jonë e tjera, nuk ka faj, është vetë zhvillimi nga gjeneraca në gjenerac, për të cilën në këtë kohë ne kemi ardhur në një nivel të lartë të ndërgjegjësimit, ne kemi mësuar shumë mësime dhe sidomos mbas viteve 60, pra të shekullit parë, për të cilën tashmë jemi njohur, nuk do të bëj histori, por dihet ajo që ne njohim botën se si funksionon. Pra ne jemi ndërgjegjësuar. Ajo që ne nuk dim është që përse ne nuk arrim të kuptojmë se çfarë po ndodh me veten tonë, dhe në këtë rast është që ne do të arrim se zemra jonë, shpirti juaj e di më mirë se çfarë duhet të bëj në procesin tuaj. Mësoni, jini të vëmendshëm. Çfarë ne kemi besuar është që çfarë ndodh me ne në çdo lloj situate, në çdo lloj çfarë ndodh me ne, jemi ne që e kemi filluar. Jemi ne që e drejtojmë, jemi ne që e kontrollojmë. Ju lutem, është e drejta juaj të besoni, por të kuptoni që çfarëdo lloj që ka ndodhur me ne, ka qenë rruga e shpirtit, a është e me lëndime, a është me sukses, a është me çfarëdo lloj që keni kaluar, me sfida që keni kaluar në jetë, është që asgjë nuk drejtohet nga ne, por tani të besoni, tani që jeni zgjuar, të besoni që kjo është që nuk drejtohet nga ne, por drejtohet përmes nesh, pra ne do të lidhemi, vetë ne do të lidhemi me shpirtin ton, dhe mësoni që ajo që duhet të kuptoni është që ju do t'ja lini rrugën shpirtit tuaj ku ju drejton, se shpirti jon e di më mirë dhuratën ton, shpirti jon e di pse na solli këtu, dhe shpirti jon e di misionin ton më mirë se vetja jonë, më mirë, pra në kuptimin asaj që ne kishim krijuar një identitet të marrë nga të tjerat, dhe mbi të gjitha edhe ajo që çfarë shpirti e di se çfarë ju do të bëni në vazhdim. Pra qëndroni, mos e lini mendjen të ndry, dhe shpirti juaj do t'ju japi një piktur, pra do të krijoj një piktur për ju, pra ne do të krijojmë identitetin ton, ashtu si shpirti na drejton, dhe të kuptoni, jo vetëm që ju do të arrini se kush ju jeni, por ju do të arrini se pse jeni këtu dhe çfarë ju do të vazhdoni me radhë. Pra e gjitha bëhet që të kuptoni që mendja që ne kemi, jemi me frekuencë të lartë, është shërbyes i mrekullueshëm, por kujdes, nuk ka absolutisht ide se çfarë ndodh me zgjimin e shpirtit, dhe prandaj ju jeni që të kuptoni që mendja na ka sobëtuar. Prandaj do t'ja lini rolin ku ju drejton shpirti, si do që të ndjeni, edhe herë mirë, herë jo mirë, sepse ashtu si vjen dita dhe nata, edhe si ka herë diell, jo diell, çdo gjë do të kaloj, dhe kjo është mantra, edhe kjo do të kaloj. Pra lejoja një shpirtit është një proces, thjesht mos lini mendjen të ndrynin. Pyetja është, po si djarm do ta bëj që mendja të mos më ngacmoj? Është higjiena e shpirtit, që të gjithë, ashtu si ne kemi higjienën e trupit, ju e dini tash që çfarë bëni, e dini jetën tuaj se si keni vepruar, është higjiena e shpirtit, që do të thotë është meditimi. Meditimi në vetvete nuk ka kuptim, por është ajo që ne do të lidhemi me veten tonë. Pra edhe kjo është mësimi i dytë, por në fillim le të vazhdojmë. Ne do të vazhdojmë format e meditimit që janë që të gjithë jeni unik, që të gjithë jeni unik, dhe do të ndiqni atë që shpirti juaj ju drejton, ju mund të dëgjoni ku të doni, ju mund të merrni informacion, sepse është dritë, është ajo që të dini çfarë ndodh, por jeni ju që do të ndjeni ku ju drejton shpirti, dhe në këtë rast ndoshta ju meditoni me format tuaj, me udhëzues, apo në paqen në veten tuaj, meditim në natyrë, mund të meditoni kudo, meditar, mënyra e frymëmarrjes, mënyra e dëgjimit të muzikës shpirtërore.
Pra të gjitha format janë, apo yoga, lëvizje të trupit, e gjitha këto janë format e asaj që si të arrini të qetësoni mendjen tuaj. Pse? Sepse ne jemi të lidhur në këtë trup me nervin vagus. Nervi vagus do të thotë që kemi nga majat e gishtave të këmbëve deri në majën e kokës dhe në molxhat e pra jemi të lidhur dhe kështu funksionon, që do të thotë kjo zemër është astrale, ne jemi energji dhe ne do ta dëgjojmë këtë zemër, se kjo është që na kryen funksionin ne si që njerëzore e që kemi jetën dhurat, që erdhëm në këtë jetë. Pra erdhi fryma dhe në këtë moment, në momentin që erdhi fryma, kjo zemër filloi të aktivizohet në këtë botë ku ne jetojmë dhe jeta është dhurat. Mësoni, ajo që duhet të kuptoni është që të gjithë ne do të qetësojmë mendjen dhe të mësojmë që pra do të ulemi, do të qetësojmë mendjen dhe forma është që të gjithë në çfarëdo lloj meditimi që të ndiqni, ju nuk do të lini mendimet tuaj të kontrollojnë ju. Thjesht ju do t'i lini të shkojnë, edhe nëse meditoni dhe ju vjen diçka, për shembull si bragabim që e fillova meditimin tani, unë duhet marr fëmijën nga shkolla. Ju lutem, nëse ke filluar mbaroje, por mos e lej të bëj mendja të ju komandoj ju. Pra në këtë moment, të erdhi, ktheu, mbaroje me meditimin tënd, pra lëre mendimin të shkoj si ret, ashtu si qielli është aty, edhe nëse mbulohet me ret, pra lëreni. Dhe kjo është që do t'ju bëj ju që të kuptoni që mendja nuk është që ju komandon ju, jemi ne me atë çfarë flasim, çfarë mendojmë, si sillemi që krijojmë jetën tonë. Prandaj ajo që dua t'ju vëshënim është nëse ju ndjeni shqetësim, edhe pse keni ndryshim, edhe pse jeni ndryshe, edhe pse po kuptoni që shpirti juaj kërkon diçka, nëse ndjeni kaotik, nëse ndjeni si të hutuar, me depresion, me ankth apo frikë tjera, është mendja juaj që e bën. Prandaj, ju lutem, e gjitha kjo histori e mësimit të parë është, a mundeni të qëndroni larg mënyrës tuaj dhe të drejtë të ndiqni vetëm rrugën e shpirtit. Thjesht dorëzoju shpirtit. Nëse dikush nga ju është në fillim edhe e keni këtë mantra që ju duhet të bëni, është që është qëllimi im që të ndjek rrugën e shpirtit. Dhe kjo është që ju nuk jeni vetëm dhe që të gjithë e dini se çfarëdo lloj që ndodh me ne, qoftë diçka e mirë, qoftë diçka jo e mirë, ne e ndjejmë që të rrasim, e di Zoti, po mrekulli, Zoti e di se e keni në zemër. Pra, që e di Zoti, ja kam lënë Zotit, po ti çfarë je duke bërë, se e ke Zotin në zemër, është kjo zemër që po të drejton, është ky shpirt që të do më shumë. Pra, ky është besimi juaj. Nëse ju besoni në Zot, atëre beso në veten tënde. Por nëse ti ke dyshime, ky nuk është besim. Prandaj jeni tani, dyshimin e sjell mendja. Mendja është krijuar me atë çfarë ne kemi parë me të kaluarën dhe rrim me të kaluarën, dhe mendja është ajo që kërkon se si të arrijmë në të ardhmen, dhe mendja na bën që ne kemi sabotuar me njëri tjetrin për të jetuar në momentin tani, sepse ne nuk dimë si të veprojmë. Por tani ju e dini që mendja nuk ju kontrollon ju, jeni ju, pra ne që e kontrollojmë veten. Dhe në këtë rast është zgjimi i shpirtit, është zbulimi, është qëndrimi në veten tonë, dhe vetëm në veten tonë ne do të arrijmë të. Dhe e dyta, mësimi i dytë ka të bëjë, kaloni shumë kohë me veten tuaj. Asgjë nuk mund të arrijë për një herë. Zgjimi i shpirtit është një proces. Është inteligjencë, është i programuar, udhëheqet nga plot fuqia më e lartë e vetes tuaj, që ju mund ta quani edhe mund të rrisni burimin e energjisë që e kemi në brendësi, pra mund të rrisni Zot, univers, ëngjël, mjeshtra, çfarë do doni veten tuaj, por jeni të ftuar që të lidheni me veten tonë. Pra duhet të kalojmë shumë kohë me veten tonë, në mënyrë të vetëdijshme apo në mënyrë të pavetëdijshme. Pra e dim
çfarë po ndodh me ne, ose nuk e di, pra atë që mund të ndodhi spontan me ju, është që ne do të lidhemi me veten ton, vetëm kjo do të na bëj që ne të arrim duke ndjekur shpirtin, shënim, sa më shumë ne të rrim me veten ton, duke ndjekur format e higjienës shpirtërore, ne do të arrim që ne do të procesi jon do të na krijoj shënim, ne do të lirohemi nga iluzioni, pra nga ego, pra ego është ajo që është vetja jonë, identiteti jonë, ka bërë shumë video, pra është vetja jonë, është ajo që ne kemi krijuar vetë, si ne paraqitemi në botën e jashtme. Në qoftë se ne ndjejmë lëndime, ne jemi të lënduar. Në qoftë se ju kritikoni të tjerët, ju përsëri jeni të lënduar. Në qoftë se ju shikoni vlerën ke të tjerët, ju përsëri jeni të lënduar. Në qoftë se ju prisni gjëra nga të tjerët, ju përsëri jeni të lënduar. Pra çfarë do të thotë është që ne me procesin e shpirtit, duke u lidhur në veten tonë, duke ndjer atë që na sjell shpirti, çfarë ndodh me ne është që ne qetësojmë mendjen. Pra ne lirohemi nga bota e materjes, se ajo na bënte që ne të kemi frikë për atë që çfarë duhet të bëjmë tjera dhe ne nuk bëjmë asgjë, thjesht ne shqetësohemi dhe duke u shqetësuar atë të tërheqim. Në çdo aspekt të jetës, sëmundja, puna, marrëdhënia, kudo në çdo aspekt të jetës, apo bota ekonomike, ana ekonomike e të tjera. Mësoni që sa më shumë ne, pra gjatë procesit, duke ndjekur shpirtin, pra ne qetësojmë mendjen edhe apasapi ne fillojmë edhe lidhemi me veten tonë të brendshme, pra me ato çfarë shpirti na nxjerr, shpirti ja u sjell gjithçka dhe lirohemi dhe nga dhimbjet. Ashtu sikurse ne humbim identitetin ton. Humbim identitetin dhe kjo është që të gjithë të kuptoni që ajo që arrim është që ne do të heqim maskën, pra ne do të heqim veten tonë të pavërtetë, se kishim krijuar jetën jetoni me pavërtetësi, pra ku të gjithë ne gënjejmë njëri tjetrin. Prandaj çfarë i bën shpirti do të na heqë nga maska. Në këtë rast është që të gjithë duke u shkëputur, pra vjen një procesi është që kur ne shkëputemi nga identiteti e humbim, ne kuptojmë se kush ishim. Por vazhdon procesi, pra të gjithë ju, ndoshta në këtë moment jeni, se nuk e di se ku jeni, një pjesë që komunikoj, mbaj kontakt edhe jap përgjigje, është falas, thjesht kërkoni atë që kërkoni, do ta merrni përgjigjen sinqerisht, hap pas hapi, është e drejta juaj me kë rezononi, ndiqeni, unë nuk ju detyroj, por të jeni të sigurt që tregoni të vërtetën se këtë do shpirti dhe çfarë ndodh kur ju e dini që kush ishit, pra e dini se kush ishit, pra pse ka ndodhur gjërat si ka ndodhur, se ja u solli shpirti. Tani kur humni dhe identitetin, shpirti juaj kërkon tani që të zbuloni se kush ju jeni në të vërtetë. Dhe kjo është që ka të bëjë me transformimin ton. Pra akoma më shumë ne do të lidhemi me veten ton. Mësoni që kjo lloj pyetje për të arritur se kush ju jeni në të vërtetë është përgjigja vetëm te ju. Ju mund të merrni mësime nga të doni dhe si të doni, me kurse pa kurse është e drejta juaj. Unë veten time e shërova në këtë shtëpi, në këtë qytet, në këtë natyrë ku kam afër një park dhe shkoj çdo ditë, kam shkuar në mëngjes gjatë gjithë procesit dhe vazhdoj akoma, sepse shpirti jeton më drejton, shpirti më drejton kudo. Dhe të kuptoni që ne nuk jemi vetëm, ne ndihmojmë, ju e dini këtë tani, Zoti, universi, angjël, mjeshtrat, çfarë të doni, shpirti juaj, por ajo që është e vetmja përgjigje për t'i dhënë me të vërtetë, pra përgjigje pyetjes kush jeni në të vërtetë, jeni ju dhe vetëm ju. Pra kuptoni një gjë, ne jemi të lidhur në këtë shoqëri me familjen, me shtëpinë tonë, me njerëzit tanë, me shoqërinë, me kolegët e të tjera, që të gjithë kanë një opinion për ne, që të gjithë kanë një opinion, ashtu sikurse unë kam opinion për ty ose për tjetrin, sipas asaj që ju tregojeni, është energjia, si pas asaj që ju jeni. Por çfarë ndodh?
kujdes, në përgjithësi ju që jeni zgjuar, ju jeni qenie që kemi bërë, pra jemi të ndjeshëm, kemi bërë shumë, sepse e kemi këtë, e kemi se e ndjejmë, pavarësisht se kemi qenë të lënduar, por tani kuptoni një gjë, opinioni që është krijuar dhe që jetohet akoma dhe për një pjesë që flen gjumë është një pjesë e njerëzve janë akoma që falin. Pra kërkojnë falje, dhe kjo është sepse është ndjehet, nuk do që të lëndohet, okay? Një pjesë e njerëzve është që kanë influencë, ose influencojnë këtë tjerët, dhe kjo ka të bëjë me atë shënim, kujdes, që ne bëjmë gjërat si për të tjerët presin nga ne, pra si presin të tjerët nga ne, pra kujdes, ne bëjmë gjërat si ata duan, dhe kemi humbur veten tonë, por është dhe një pjesë tjetër që manipulojnë. Pra, çfarë do të thotë? Shënim, këto gjëra, në qoftë se ju i keni, pra ju falni edhe jeni në një marrëdhënie, dhe ju e kuptoni që diçka nuk shkon, edhe pse e kupton, pra, kujdes, ti fal, pse fal? Sepse dhe ti e lënduar, prandaj do të lidhesh me veten tënde, se ti nuk mund të ndryshosh tjetrin, mora marrëdhënien, ti nuk mund të ndryshosh tjetrin, por ti do të lidhesh me veten tënde, sepse asgjë nuk ndodh pa shkak. Nuk ndodh pa shkak ajo që ndodh me ju, e ke lejuar ti, pra nuk e vën kufi, e ke falur, dhe në këtë rast ajo çfarë ndodh është bërë si një diçka normale, ziru, okay, kalo, për të cilën këto janë stresore dhe vjen, prandaj jeni këtu ku jeni sot. Shkakun e dini ju, por dhe spontan, dhe në qoftë se ju i keni këto gjëra, prandaj i tregova, ju duhet të lidheni me veten tuaj. Pyetja është në qoftë se ju, pra, edhe pse jeni zgjuar, ju që të gjithë që jeni zgjuar dhe jeni në veten tuaj, pra jeni me shpirtin dhe akoma influencohesh nga të tjerët, pra qoftë familja, prindrit, qoftë kushdo që ju keni marrëdhënia, partnerja, kushdo që të jetë, influencojeni, do të thotë që, pra për lidhje me opinionin që kam për ty, që ti si je në rregull, sidomos me zimin e shpirtit, ti si je në rregull, ose çfarë është kjo që thuaj të tjera, jo lutem. Në qoftë se ju vazhdoni me opinionin e tyre, se e kanë ata një opinion, ti nuk mund të ndryshosh mendimin se çfarë ata mendojnë për ty. Je ti që në qoftë se e ndjen atë që ndodh me ty, do të thotë që ju jeni të lënduar, dhe kjo është që ju bën ju konfuzion, ju bën të shqetësojnë, ju bën që me të vërtetë ndjeni dëshpërues, pra jeni të lëkundur. Dhe do të thotë që të jeni me të vërtetë që ju të vazhdoni të ndiqni, prandaj është mësimi i dytë, të rrini akoma më shumë me veten tuaj, pra shpirti ju drejton dhe të rrini me veten tuaj. Kjo është që të gjithçka që bëhet, nëse ndjeni të lëkundur, do të vazhdoni akoma, shpirti ju drejton më shumë, zemra juaj e di më mirë se çfarë ju keni nevojë, dhe prandaj ndiqeni ndiqni shpirtin. Lërini të tjerët, sepse dhe ata janë të lënduar ashtu sikurse dhe ne. Lërini atje, ne nuk mund të ndryshojmë ato, ne do të fillojmë tani në këtë moment të ecim dhe të përfundojmë gjërat ashtu si zemra joni do. Pra, në qoftë se ju do të arrini dhe do të lidheni me zemrën që zemra na hapet. Zemra na hapet, dhe ajo që kuptoni kur zemra hapet do të thotë që ju keni filluar të doni veten, dhe jo vetëm që ju doni veten, por shpirti ju drejton sa më shumë të rrini me veten tonë, që është transformimi, dhe në këtë rast është që do të kuptoni që çdo gjë që ju do të rrini me shpirtin, do të arrini në momentin që çdo opinion që kanë të tjerët, qoftë dhe fëmijët tuaj, kur ju jeni në veten tuaj, nuk ndikon. Përkundrazi, kur ju të arrini me zemrën tuaj, me dashurinë tuaj, ju do të jeni në gjendje që këtë dritë të ndryshoni edhe marrëdhëniet tuaj. Jo se do i ndryshoni ju jeni magnet, ju të rrishni njerëzit dhe ju bëni mirë dhe për familjen tuaj dhe të gjithë, sepse energjia tërheq energjinë, dhe në këtë rast zemra është magnetike, tërheq, dhe kjo është dhe jeta juaj bëhet e mrekullueshme.
Po, shënim, mësimi i tretë është, ju lutem, mos ngec në errësirë. Çfarë do të thotë që të gjithë ju mund ndjeni si ndjeni është e vërteta juaj, por zgjimi i shpirtit është një proces për të cilën kërkon ne, na vë ballë për ballë, me veten tonë, pasqyrë, si ne jemi, pra na vë ballë për ballë. Dhe në këtë rast është ajo që kërkohet nga ne për të përfunduar një cikël për të cilën me cikla jemi nga 1 deri në 9 vjet. Nuk ka rëndësi se ku ndodheni, por të jeni të sigurt që ne do të lidhemi ballë për ballë dhe kjo quhet ndryshe që ne do të lirohemi nga errësira dhe prandaj po i shkruaj mos bjeni në errësirë. Pyetja është po kush është errësira? Errësira janë gjërat hijet për të cilën flejnë në këtë trup multidimensional që quhen hije mendore, pra ashtu sikurse dhe brendësitë të shpirtit tonë dhe janë sekretet tona. Janë ato që ne nuk i pranojmë, ne nuk i tregojmë, pra nuk tregojmë të vërtetën dhe është me të vërtetë që ne i kemi mohuar dhe mund po kështu edhe në lidhje me i kundërshtojmë. Kjo mund të jetë mohim me vetëdije, pra e dini sekretin tuaj, e dini pse keni sekret, çfarë mund të kenë ndodhur në jetën tuaj, por ndërkohë edhe në lidhje me atë që nuk e dini, por shpirti ja u sjell. Ju nuk keni, se dikush më shkruajti, unë nuk kujtoj asgjë. Sigurisht ajo nuk kujton të asgjë, se akoma ishte në atë që të humbi identitetin, por në kohën që ne fillojmë të transformojmë dhe ne kërkojmë kush jemi ne të vërtet, e merr rolin shpirti dhe shpirti vazhdon hap pas hapi, ju rriteni çdo ditë, ju vetëm mos rezistoni. Dhe në këtë rast çfarë bën është që të kuptoni që të gjithë është na drejton shpirti. Troç në momentin që ju hyni në veten tuaj për të zbuluar, për të mos ngecur në errësirë, shpirti do na i sjelli këto gjëra. Është energjia hyjnore që na ndihmon, është energjia fatit kohor që po nxjerr të gjitha vellot hije që ne i kemi harruar si qenie me të vërtetë humane, po dalin në dritë dhe kjo është drita, këto janë frekuencat e larta, këto janë që po përplase drita me errësirën dhe në këtë rast ne jemi që të gjithë dritë. Ne kemi këtë zemër, ne jemi dashuri, ne jemi të mrekullueshëm, prandaj lini shpirtin se shpirti juaj ju sjell, ja u shfaq shpirti juaj, vetëm ju do të jeni të vëmendshëm se si do të shërojni. Po kush janë këto? Sigurisht kush është errësira, po ju them ndryshe quhet dhe karme vjetër, pra bagazhet e vjetra, kultura, sistemi, vendi e të tjera, pra traditat, por këto ne nuk do të mohojmë gjërat e mira, po janë gjërat që nuk i shërbejnë, pra bagazhet e vjetra të së kaluarës. Pesha e rëndë në kurisë që nuk na bën që të ecim përpara. Tjetër është vetë ne gjatë eksperiencës e jetës tonë, duke parë nga bota jashtme, kemi krijuar dhe ne gjërat sekrete tona, pra pavërtetësinë, që të gjithë jemi të pavërtet. Tjetër është fëmijëria jonë, po ashtu ne kemi dikush nga ju është xhelos, dikush është shumë kontrollues, dikush është gjykues, kritikues e të tjera, manipulues e të tjera. Gjitha këto gjëra janë që shpirti po i nxjerr dhe jo vetëm si që njerëzore, por dhe në sistem. Pra po e shikoni që ka një zhvillim, quhet ndryshe kriza, po pa kriza nuk ka zhvillim. Pa ndjerdhimbje nuk ka shërim. Prandaj ajo që do të kuptohet që të gjithë është ne do të vjekim shpirtin për atë që na nxjerr dhe e gjitha bëhet që ne do të shërojmë dhe do të lëvizim këto. Por a mundet kjo gjë, ky proces të ndodhi pa emocione? Ju lutem. Ju do të ndjeni aq shumë emocione dhe janë me të vërtetë të dhimbshme. Por tash, pa ndjerdhimbje nuk ka shërim. Dhe kjo është që mos ngecni në errësirë. Pra edhe nëse ju do të ndjeni, pra ndjen të dhimbshme, ndjen të pakëndshme, ndjen të gjitha, të kuptoni që
janë për të mirën tuaj. Pyetja është, po si ta di unë që këto, le temi po marrë shembuj, po marrë që ta kuptoni, dikur ju keni bërë, pra dikujt i keni dhënë dhimbje. Pra ndoshta e ke shtrajtuar, ndoshta e ke gjykuar, ndoshta i ke thënë, njeri i keq e tjera. Puna juaj, pra keni bërë diçka që ja u sjell shpirti juaj. Po kështu ndoshta ndjeni që jeni fajtor dhe në gjatë jetës tuaj për atë që ju keni bërë, shpirti ja u nxjerr dhe ju thoni, wow, unë e di që e kisha të shëruar këtë. Pra le të themi që dikur je zënë medianën, dikur, për diçka që ashtu e dije. Edhe në këtë rast ta sjell këtë, pra ta sjell, është marrëdhënia juaj, është pra çfarë ju sjell shpirti juaj, ju jeni që të gjithë unik, por në këtë rast bëhet fjalë vëzhgo, shpirti kërkon, vëzhgo. Shpirti kërkon, të vëzhgosh që do të thotë ta pranosh atë që të sjell shpirti, pranoje se nuk vjen pa qëllim. Shpirti thotë është energji, ta lëvizim, pra si, ta njohim, duke e lëvizur me njohje, përse ka ndodhur, si ka ndodhur, që do të vazhdojmë vazhdim. Tjetër, shpirti thotë, le t'i japim dashuri, çfarë ndodhi, iku ne s'mund ta kthejmë, por tani le t'i japim dashuri, se është jeta jonë, është ajo që ne ashtu e dinim, ashtu e krijuam, dhe kjo do të na bëj që ne ta lëm, pra ne do të lirohemi. Këtë kërkon shpirti juaj. Ju mos rezistoni, ju vetëm pranoni situatën ashtu si ja u sjell shpirti, sepse e dini që të gjithë, ju lutem, qofse nuk e pranoni si që u thash mësimin e parë, ju vazhdoni me mënyrën e parë, pra në këtë rast me mendjen, dhe sigurisht mendja kërcen, por kujdes, pra ndaj jeni këtu, pra thjesht, mos e gjiko mendjen, është vetja jote, ashtu e dija, tani unë do ndjek shpirtin, mantra, edhe kjo do të kaloj, dhe unë vazhdoj të ndjek shpirtin, pa e gjykuar mendjen tuaj, se në fund të fundit ashtu e dinim, pra mos dërgoni atë shqetësimin, është një mendja, është me të vërtetë që na duhet, dhe ajo ka bërë një punë të mrekullueshme, sepse në atë kohë ne duhet ishim dikushi, por tani është që ta kuptoni që ne nuk kemi dikushi, ne jemi që të gjithë unik dhe me vlerë. Dhe ajo është që do të arrihet hapasapi, askujt nuk ju preket liria, por që do të vazhdohet, o ka dhimbje, o do të ecë me rrjedhën e jetës së ndryshimeve kozmike, që po ndodhin në një mënyrë aq të shpejtë, sa që të gjithë ne do të ecim në këtë rrugëtim. Është koha, sepse dhe është koha juaj, sepse është mantër. Ndërkohë është që të gjithë ajo që të kuptoni çfarë ndodh në momentin që shpirti ja u sjell, pra ju e ndjeni, është mendja, shënim është mendja që thotë ju sjell ju, pra ndaj është mësimi i tretë, që jo vetëm që rrini, pra mos planoni atë mënyrën tuaj, se si ju e dini, jo vetëm që do të rrini me veten tuaj dhe do të vazhdoni të ndiqni shpirtin tuaj, por mos ngecni në errësirë. Dhe si thotë errësira është mendja, pra në kohën që ju vinë emocionet, ti ke qenë një person jo i mirë. Ti duhet kishe bërë ndryshe. Pra të që ndodhi me ju, sëmundja, apo divorc, apo në marrëdhënie që ju keni, ti duhet kishe bërë ndryshe, ti me të vërtet je një person i keq, e tjera. Këto i bën mendja, pse? Sepse do që të marri kontrollin, se nuk e njeh këtë të shpirtit, pra nuk e njeh procesin e shpirtit. Pra ndaj, kujdesën, qofse do të lini, ju vuani. Dhe ajo që si do të arrini, ju do të uleni. Dhe ju, atë që ju sjell shpirti, që ja u sjell shpirti, pra ju i vazhdoni, ja u sjell shpirti, është që ju ta kujtoni ta kujtoni pra të që ju solli shpirti, pra mbaj shënima, meditara, me meditim, kur del nga meditimi, mbaj shënim, apo në ëndrat tuaj, apo çdo, pra ta kujtosh në kohën që e kujtove sepse ju ndihmon shpirti, kuptoje çfarë ka ndodhur me ty, me vërtetësi këtë do shpirti. Merr një frymëmarrje të thellë.
dhe jepi dashuri mrekulli sepse është jeta jonë, është vetja jonë, është shpirti jot që po të ndihmon që ti të çlirohesh nga këto energji, të lirohesh dhe kjo është si ta kuptoni është. Le të marrim çfarë do lloj për shembull ju I keni bërë dikujt e zëm jenë divorcuar ose e ke sëmurur veten ose ç'a ndodhi ke bërë një punë që nuk të pëlqente e tjera ose ke bërë diçka dikur që nuk ishte e mirë për ty. Okej, ashtu e dije. Pra planoje, ashtu ishte koha. Unë bëra më të mirën për atë kohë. Pra edhe ego juaj bëri më të mirë se duhet ishe dikushi këtu. Ndryshe, si do të jetoje në këtë jetë që e kemi krijuar vetë ne si që njerëzore që jemi bërë sklevar. Tani, pra planoje ashtu e dija. Ashtu e dija, ishte afatikor dhe në këtë kohë pranoj edhe tjetrën që unë e bëra atë sepse unë doja dhe e lëndova, se ashtu ishte, se do të mbroje veten, çfarë do lloj që keni bërë, e bëra sepse doja të mbroja veten, e planon, dhe kjo mrekulli, po ju jap shembullin, dhe kjo mrekulli është që me të vërtetë unë e di pse e bëra dhe që të gjithë e dim pse e bërim sepse kemi qenë të lënduar. Pra kjo është e bëra sepse ashtu ishte sistemi, ashtu ishte regjimi, ashtu ishte koha, ashtu ishin kultura, tradita, vendi e tjera. Tani ju po lirojeni dhe kjo është që duke folur me këtë mënyrë, me dashuri për çdo lloj gjëje që ka ndodhur me ju, duke folur me dashuri, duke e planuar, ne do të arrijmë që do të lirohemi dhe do të krijoj shpirti jon, do të krijoj identitet të ri, do të krijoj atë fotografin ton, pamjen ton, që ne jemi qenie të dritës, që jetojmë me vërtetësi dhe me vlerën ton. Pra që të gjithë është që çfarë do lloj që ju sjell shpirti, përfundimisht është vëzhgo mrekulli. Lëviz se energjia, lëviz nuk shkatërrohet, çfarë kaluam, por ta lëvizim duke mësuar të metat, edhe të mos I përsërisim, edhe të mirat I marrim me vete se kemi dhuntin, kemi talentin, kemi misionin e shpirtit brenda në këtë trup që ka informacion, ka mençuri, ka energjin, ndërkohë është që nuk keni pse kundërshtoni, çfarë kaloi, duajini veten akoma më shumë, jepni dashuri vetes dhe e gjitha që do të arrini duke mos gjykuar, duke mos kritikuar. Pra, çfarë do lloj që keni bërë, pra faja po të tash do t'i lirojmë, sigurisht do të falim se shërohemi, do të falim të tjerët se lirohemi, dhe e gjitha është që do të energji, pra shpirti do të na lirojë, çdo gjë do të shkojë dhe ky është shërimi juaj. Prandaj jeni të vëmendshëm në këtë video, vazhdoni hap pas hapi, procesi I shpirtit është proces, ju mund të mbyllni një derë, do të hapet një derë por ne jetojmë dhe shpirti është gjithmonë që kërkon rritje, zhvillim për atë që ju keni vlerë, sepse që të gjithë jeni unik dhe që të gjithë e dini se ku ju drejton shpirti. Shpirti drejton, mendja jonë është që vepron, pra është mekanizëm që na nevojitet për të atë që ndjejmë, ta vazhdojmë në jetë, ta shfaqim në jetë, ta praktikojmë në jetë, të veprojmë në jetë, ta manifestojmë në jetë. Dhe kur jemi me shpirtin, hapni krahët mrekulli, se është jeta më e bukur. Dhe ky është dhe misioni im që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës. Ne nuk jemi vetëm, nuk kemi qenë kurrë vetëm, shpirti, dhe ne erdhëm me shpirtin, dhe me shpirtin do të shkojmë. Pra shpirti kërkon gjithmonë mësim. Ne nuk jemi perfekt, nuk ka pse të jemi perfekt, ne mësojmë dhe ecim përpara dhe me mua mirupafshim deri në video tjetër. Faleminderit.